Burreci, burreci 2 metra i gjatë, që u ndry prej 3 muajsh duke fol me vete dhe s'dilte dot në një studio televizive, e ka humbur totalisht. Dhe unë duhet t'u them ju dhe mbarë shqiptarëve, Edi Rama është në rreth të kuq dhe ju jap fjalën e nderit se kurrë nuk del më. Jo. Jo, miq. Ai që mendoi, ai që mendoi se do të groposte opozitën, ai që mendoi se do të groposte në Shqipëri pluralizmin, se do groposte idealet e vërteta të lirisë të shqiptarëve, ai ka rënë dhe do bjeri çdo ditë më shumë në një gropë nga e cila kurrë më nuk do të dalë. Në Valencia ranë kambanat e tij për Edi Ramën. Partitë politike më të mëdha të Europës, partia e kancelarit Merz, partia e kancelarit austriak, partitë që kanë 14 kryeministra në Europë, firmosën rezolutën, e votuan rezolutën për votën tuaj, duke damkosur Ramën si Lukashenkon, duke shpallur atë armik të votës lirë, armik të pluralizmit.